sot kemi një detyrë speciale në Llogara. Për nën kolonel Ervinin, me më shumë se 18 vite përvojë si pilot helikopteri dhe me 1700 orë fluturimi, kënaqësia që merret në ajër nuk përshkruhet me fjalë. Ndërsa shprehet se këtë profesion nuk do ta ndërronte me asgjë në botë, edhe pse është i ndërgjegjshëm se orët larg familjes nuk numërohen. Të pasur parasysh që kur hipën në helikopter, duhet të vlerësuar sikur je në fillim, sepse rutina mund të vrasë, rutina mund të bëjë të anashkalosh gjëra që në një moment caktuar do të thojë, pse nuk e bëra, pse nuk do që listën e kontroleve. Që së vëtë rene, ndikim një listë kontrole, sepse nuk lën hap që njeriu të mungoj në hapat që duhet të bëjë, sepse memoria dikush e ka të mirë, dikush e ka një shumë të mirë, dikush mund t'ishtë jo i fokusuar 100% tek fluturimi, sepse mund të kesh problemet e të tjera. Ne fluturojmë si një njësi, si një skuadër, që gjithë se cili shërben. Helikopteri është një mjet shumë i mirë për të shkuar në vende ku është i paarritshëm, vendi ku vendi i duhet në raport me mjetet e tjera të krimit shpëtimit apo ndihmës mjekësore i duhet më shumë kohë. Është shumë pak i aksesueshëm, kështu që duhet helikopteri edhe vërtet të shpëton jetë si në detë, po ashtu edhe në male. Pjesa e ekipazhit është dhe kapter Blendi Zaimi, i cili mban detyrën e aeroshpëtuesit në operacionet e kërkim shpëtimit. Ai është ulur me litar në vendin dhe kohën e dur, pikërisht në momentet kur diferencën mes jetës dhe vdekjes e bënin sekondat. Jam kapter Blendi Zaimi, shërbej për 20 vitesh në bazën aerore Park, prej 9 vitesh shërbej në skuadrën e kërkim shpëtimit, jam trajnuar në Mbretërinë e Bashkuar në një shkollë shumë me përvoj për kërkim shpëtimin në zonat detare, malore dhe fushore. Si punë është punë fisnike, sepse ke të bësh me shpëtim jetë njerëzish. Dhe është ajo pjesa, kur çdo gjë mbaron okej, ndihesh krenar, edhe ajo adrenalina që të ka shtuar gjatë gjithë kohës rajtë e zemrës, të jep atë motivimin më tepër për të shpëtuar një jetë njeriu. Rasti parë në vitin 2016 që ka qenë me përmbytjet në Zenish të Burrelit, unë fatikisht kam shpëtuar 23 persona. Më i vështiri, fatikisht, kam qenë me komandantin e bazës që është aktualisht, në shpellën e Pëllumbasit, ishte një person që ishte, më falni, në qëse e shprej, ishte te peshe i madhë, i kështë thyrë këmë në tre vënda, komandant Ervini, në kolonel Ervin Buzi, i ishte me një pilot të ri në ato momente, dhe çdo gjë shkoi perfekte. Është një thënie Leonardo da Vinci që ata e kujtoi sa herë që nëse do fluturosh një herë do i mbash gjithmonë syt nga qielli. Variantet e Black Hawk janë operacionale ose janë porositur nga forcat e armatosura të 34 vendeve të botës, duke filluar nga Greqia, Spanja, Kina e deri tek Australia. Helikopterët Black Hawk kanë regjistruar më shumë se 4 milion orë fluturimi, duke përfshirë një gamë të larmishme misionesh luftarake në Panama, Afganistan, Irak dhe misione të shumta humanitare dhe të shpëtimit.